Ju përshëndesim nga valët e Radio 1 nga frekuencat 93.2 MHz me Brikenën, si çdo të hënë. Brikena, përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Ne në fakt kemi shumë dëshirë që të kemi fëmijë të maturuar, fëmijë që kanë vlerësim, fëmijë të cilët na binden, të janë të kontrolluar. Po se si t'ja bëjmë, natyrisht Brikena ka ardhur gjithmonë me këshilla të ndryshme dhe për të ardhur ne prindërve në ndihmë që të kemi fëmijë nëse pas nesër të denjë për shoqërinë dhe mbi gjitha për veten e tyre apo jo. Kjo është e vërtet. Është e vërtet dhe po aq e vërtet sa është kjo që sapo the, është e vërtet dhe një vërtet e hidhur në fakt që ne shikojmë pothuajse për ditë apo në shumicën e situatave apo eksperiencave tona, shikojmë që kjo cilësi apo ka rënë shumë kërkesa e prindërve për të nxjerrë fëmijë të maturuar. Ndoshta e kanë humbur dhe ata se çdo të thot maturim, megjithatë ne e diskutuam disi në emisionin e kaluar se çfarë ishte maturia, elementet bazë që ishin shkurtimisht vetkontrolli, mençuria dhe përgjegjshmëria apo përgjegjësia që fëmijët duhet të marrin. Dhe duke eliminuar këto tre element, duke eliminuar këto gjëra të thjeshta që janë këto gjëra bazike pra që ndërtojnë hap pas hapi, vit pas viti maturin, duke eliminuar këto gjëra që në moshë të vogël, atëherë nuk mund të presim fëmijë të maturuar, fëmijë të matur, fëmijë të mençur nesër pas nesër që të bëjnë zgjedhjen e duhur në momentet e duhura. Dhe sot jo pa qëllim kemi vazhduar temën e kundërt me maturin, pra është e kundërta e maturisë, është pa maturia, çfarë karakterizon për të kuptuar pastaj se ku jemi. Mm-hmm. Në fakt, shumë prindër mund të duan edhe të mbajnë shënim listën e këtyre karakteristikave që e karakterizojnë pamaturinë dhe të vlerësojnë fëmijët e tyre. Ku janë? A janë fëmijët e tyre për të qenë okay, janë rregull dhe me kalimin e kohës do të përmirësohen edhe më shumë, apo është për të shqetësuar me të vërtetë dhe për të gjetur pra atë mënyrën se si neve mund të ndihmojmë ata në radhë të parë, nëpërmjet strukturave apo nëpërmjet situatave apo nëpërmjet strategjive që ne ndërtojmë në shtëpi apo edhe në ambiente të tjera, që fëmijët tan pra ta kapin sa më shpejt situatën dhe të timshojnë elementëve të maturisë që në vogli, që në fëmirin e hershme, dhe më pas ajo të ndërtohet natyrshëm me kalimin e viteve, eksperiencave, situatave, ballafaqimin me jetën e përditshme, sepse me të vërtet, unë kur i kam lexuar këto pika, kam thënë me të vërtet që ka për të ardhur keq, pra ndoshta po them të fundit në fillim, kur mendova që nuk është ndonjë gjë kaq shumë e madhe, sepse gjithmonë ideja është që sa më shumë të rritemi, më shumë maturohemi, po që nuk është e vërtet, sepse kjo ishte lidhje direkte me maturinë në jetë, kur njerëzit nuk arrin të stacionojnë në një punë dinjitoze, për arsye, sepse nuk tregojnë të matur në punë. Dhe do t'i shikojmë hap pas hapi, pik pas pike, kush janë këto pra gjëra të cilat e bëjnë fëmijën apo njeriun të pamaturuar, çfarë gjëra që kanë dëmtuar gjatë ciklit, po gjatë rritjes dhe çfarë duhet të bëjmë. Kështu që shenjat përmendëm pak herën e kaluar, shenjat e pamaturisë, gjëja e parë ishte vetkënaqësia. Fëmijët tentojnë të kënaqen pa mas në ato që ata pëlqejnë. Nëse ata arrin këtë kënaqësi, nuk duan t'ia dinë më për çfarë të tjerët mendojnë apo çfarë të tjerët po përjetojnë. Pra kjo pjesa e vetkënaqësisë është primare. Nëse neve tentojmë si prindër apo si edukator t'i lëmë fëmijët të dëfrehen pa fund, pa limit, jo sepse është gabim që fëmijët të jenë të kënaqur, nuk duhet absolutisht ta perceptojnë në këtë mënyrë, fëmijët duhet të kënaqen, duhet të argëtohen, po brenda limiteve, brenda kushteve apo brenda atyre gjërave, normave apo principeve që neve kemi vendosur. Por, kur kjo u kalon, pra, kur ata e humbin vetë kontrolin e tyre për shkak të vetë kënajsis, sepse janë duke u dëfryr apo janë duke u knashur pa mas, atëherë këtu kalojmë caqet, kalojmë limitet dhe me të vërtet kemi problematika të mëdha, sepse fëmijët nuk mund të thonë dot fjalën jo. Pra, jo vetes së tyre në këtë rast, jo neve. Ata na thon padyshim neve, jo na e thon pa limit, po vetes tyre nuk i thon dot jo. Nuk e pranojnë dot jo. Nuk e pranojnë dot jo nga ne që neve duhet i lëmë në këtë kënaqësinë e tyre pafund sa ata të kënaqen dhe të mos largohen dot më. Dhe rast konkret kemi kur fëmijët futen në lojrat me celularin e prindërve.
sepse fëmijët e vegjël detyrimisht nuk kanë celular, janë prindit që ofrojnë atë, sidomos në orat e vona të natës kur vinë të lodhur nga puna dhe vinë mbas orës 5-6, vinë të lodhur dhe çfarë duhet bëjnë? Mbaj telefonin, rrit 2-3 orë në telefon dhe në këtë aktivitet, meqense është diçka që fëmijët e pëlqejnë shumë, e kanë shumë të vështirë të distancohen dhe të, domethënë është një vetë kënaqësi shumë e madhe që ja mbush atyre kohën, ja mbush atyre atë dëshirat e tyre për të kënaqur dhe në momentin që u kërkohet të mbarojnë një punë të caktuar, ata shpërthejnë. Pra këta fëmijë, të njëjtët fëmijë që kanë qëndruar me orë të tëra para një ekrani dhe kanë luajtur apo kanë dëgjuar apo kanë parë, në momentin që i kërkon për të rregulluar lodrat e veta që luajti po themi gjatë ditës dhe nuk i ka rregulluar akoma edhe pse kanë kaluar orë të tëra, atëherë shpërthen ky fëmijë dhe nuk është i aftë të menaxhojë emocionet e veta për sa i përket kësaj detyre të vogël që prindi i ka lënë. Dhe kjo është detyrë. Nuk është diçka një favor që fëmia po i bën prindit. Pra, kjo është ai shembulli që prindi nuk e kupton dot që pse jap një punë të vogël, jo vetëm që nuk e mbaron, po edhe të fajson e të bën, ndërkohë që me telefon të rri me 2-3 orë të tëra dhe nuk mërzitet. Pra kjo është ajo pjesa e vetkënaqësisë. Prandaj duhet jemi shumë të kujdesshëm pra kur flasim për kënaqësinë e dëshirave të fëmijëve, sepse ata i vënë këto në plan të parë, pra kënaqësia dhe dëshirat e fëmijëve për vetë fëmijët janë primare. Pa. Dhe çfarë mendojnë të tjerët, ata, domethënë këta fëmijë është gjëja e fundit, për të mos thënë që nuk i konsiderojnë fare. Pra duhet kemi parasysh të mos të arrijmë në këtë pikë sepse është me të vërtetë e dëmshme. Një pikë tjetër që na sjell pamaturia është kur ata kënaqen në momentin që janë në qendër të vëmendjes. Pra, ata mendojnë, është momenti që ata mendojnë që gjithë bota rrethullohet rreth tyre. Po, rreth meje, pra unë jam qendra e universit dhe të gjithë duhet të më kenë mua në qendër të vëmendjes. Unë jam më e mira, jam më e bukur, më e shkathta, më e zgjuara, më superlativja për çdo gjë. Dhe këtu jemi pra në atë pjesë ku fëmia mendon që unë jam qendra e universit, çdo gjë rrethullohet rreth meje dhe për fat të keq ata interpretojnë jetën nga mënyra apo nga impakti që jeta ka mbi ta. Pra nëse kjo jeta që ata po bëjnë ka një impakt pozitiv për ta, pra mënyra se si ata e perceptojnë sepse po kënaqen pafund, jeta që ka e bukur. Po nuk është kjo që vazhdon gjatë gjithë kohës, nuk është ky perceptim që vazhdon gjatë gjithë kohës apo me vite të tëra, jeta vjen ndryshon, ballafaqohemi me grupe të ndryshme njerëzi, sidomos kur ndryshojmë nga kopshti në shkollë, nga shkolla, nga cikli ulët në ciklin një cikël më të lartë apo nga shkolla 9 vjeçare në shkollën e mesme. Pra këtu gjithmonë fillojmë ballafaqohemi me situata të reja dhe fëmijët e tillë që janë rritur në situata ku ata janë në qendër të vëmendjes dhe ku i gjithë bota rrethullohet rreth tyre, duke plotësuar tekat e dëshirat e tyre pafund, pa limit, ata marrin shuplakat e para. Dhe shuplakat e para janë shumë të hidhura, sepse ata nuk janë mësuar të marrin shuplaka që në vogli dhe të shuplaka në mënyrë figurative. Pra këto jo që ata i marrin apo këto sfida dhe nuk din t'i menaxhojnë sfidat, janë shumë të hidhura dhe fillojnë dhe kalojnë stres pas stresi, janë situata dramatike dhe pastaj kalojnë dhe në depresione. Pra janë këto gjëra të cilat ne duhet t'ia shmangim fëmijëve tan duke i ditur që vonë do t'i kalojnë. Pra duhet i mësojmë fëmijëve të vetë kontrollohen dhe vetë kontrolli është pika primare për të fituar maturinë. Nëse fëmijët nuk arrin dot të fitojnë, pra të menaxhojnë vetë kontrollin e tyre, qoftë emocional, qoftë trupor, atëherë ata do të kenë vështirësi pra me maturinë. Do të maturohen diku më avash se të tjerë, do të themi. Dhe sa herë që një fëmijë që është në qendër të vëmendjes i afrohet prindërve, pra këtu kemi një pikë tjetër interesante dhe këtë e dim dhe këtë e kemi, unë jam e bindur që shumë prindër kanë përjetuar dhe e përjetojnë akoma me fëmijët e tyre. U ndodh që për sa herë që fëmia vjen dhe pyet për diçka dhe kjo pyetja për diçka është shumë e shpeshtë, pyetja në vetvete gjithmonë mban atë për cilën fëmia është interesuar. Nëse prindi vjen shumë i lodhur në shtëpi dhe e ka të dukshme këtë pjesën e lodhjes, fëmia vjen dhe nuk pyet a u lodhe mami, po pyet çam ke sjell? Çfarë ke ndonjë gjë në çantë për mua? Ose e marrin dhe nuk thon faleminderit. Edhe kjo tjetra. Pra, pra në çdo rast që fëmia i afrohet prindit me ndonjë pyetje, kjo pyetje është për vetë fëmijën, pra është për interes të tij dhe nuk është për interes të prindërve. Pra ai do diçka patjetër për veten e tij. Dhe ato pak pyetje të sinqerta që mund t'i ketë, domethënë për të tjerët, janë aq shumë të pakta sa që nuk bie në sy.
Pra, edhe nëse një fëmijë i tillë interesohet për një motër apo për një vëlla apo për prindrit, këto janë aq të pakta, pra nëse flasin këtu pra për mirëqenien e të tjerëve, ata janë shumë pak të interesuar për mirëqenien e tjerëve, sepse vetja e tyre është në qendër të vëmendjes. Fëmia në këto raste pra është duhet me patjetër të kënaqë veten e vet dhe derisa arrin në vet konsumim. Çto thot me vet konsumim? Ai i shtyn prindrit, revoltohet derisa të prindit dorëzohet të japë atë që do. Pra e ka për borxh kur themi neve, ka për borxh fëmia të shtrihet, të qajë, të qoravitet, të përplaset, të talëndoj dhe veten në atë pikë, pra të vet konsumohet derisa prindit ja plotësojë atë që do fëmia. Pra janë fëmijë të tillë të cilët arrin deri në këto pika. Pra, flasim për fëmijë të tillë në moshën 2-3 vjeçare, 4 vjeçare. Pra nëse nuk ndërhyjmë në momente të tilla për të ndryshuar këtë situatë në favorin të fëmijës dhe ku është një moment ku të dy palët duhet të fitojnë, pra edhe fëmia të qetësohet dhe të marrë edukimin e duhur, edhe prindi pra të ketë të fitojë autoritetin e duhur, nëse kalon kjo situatë, atëherë do të jetë shumë e vështirë. Pra ky fëmijë ku që është në qendër të vëmendjes mund të mendojë të që të tjerët vetëm mund duhet të plotësojnë kërkesat e tyre dhe në fund fare po t'i bie ndërmendje mund të bëjë ndonjë gjë që duan të tjerët ose edhe mund të mos ta bëjë. Rëndësi ka që këtij fëmijë ju plotësuan të gjitha. Ka edhe një gjë tjetër shumë interesante ky lloj fëmije dhe janë të gjitha këto shenja të pamaturisë. Ai insiston në thojza për të drejtat e tij. Pra për të pasur edhe vendimet e veta dhe të jetoj përsëri në thojza jetën që ai dëshiron. Ndoshta kjo vjen në një moment tjetër më kur ai është më i rritur. Por ai mendon se ka të drejtë të bëjë këtë gjë, sepse deri në para pak kohë çdo gjë plotësohej, çdo gjë ishte servire si në një pjatë argjendi, çdo tek e tij ishte e arritshme, çdo dëshirë e tij ishte e arritshme dhe e prekshme. Prandaj ai vjen me konkluzionin që un tani mund pra të drejtat e mia duhet ti arrij se s'bën dhe dua ta jetoj jetën siç dua un. Pra fëmijët të tillë mendojnë se çdo gjë që u jepet atyre ata e meritojnë. Pra nuk është se duhet ta fitojnë me merit, po ata duhet se s'bën çdo gjë t'u jepet atyre pavarësisht ndjenjave të tjerëve. Pra u pëlqen s'u pëlqen mamit, muaj ajo duhet më plotësohet. Duhet më plotësohet. Pra ka mundësi mami, sa do të sakrifikoj mami e ka për detyrë të sakrifikoj për mua, ajo do të më plotësojë të gjitha gjërat mua. Pra këta janë fëmijët të cilët mendojnë në këtë mënyrë. Dhe rrallëherë janë të lumtur dhe kjo është fatkeqësia më e madhe e këtyre fëmijëve sepse ata nuk lumturohen dot me gjëra që mund të lumturojë çdo fëmijë tjetër. Ata rrallëherë janë të lumtur, duke u ankuar dhe duke u qaravitur për shumicën gjatë ditës, pra gjatë gjithë shumicës. Madje marrin diçka që ndoshta e kanë qejf, pastaj nuk e pëlqejnë më fillim dhe çaj nuk e duan. Është tipike, është tipike që ankohen për ushqimin dhe madje edhe për dhuratat që u jepen në drejtë. Sepse janë të ngopur, janë të mbi ngopur me çdo gjë të mirë që kanë pasur rreth tyre dhe tashmë edhe dhuratat nuk i pëlqejnë më. Do të thotë, unë desha të kuqe pse më solli jeshile, unë desha të madhe pse më solli të vogël, pra janë këto gjëra që shpeshherë i hasim në jetën tonë. Dhe janë të preokupuar shumë vetëm për qefe, vetëm për gallata, vetëm për kënaqësi vetjake. Pra, duan një jetë ku vetëm ata të argëtohen. Pavarësisht se mund të riprindi pa gjumë, mund të harxhoj dhe ato sasinë e fundit të lekëve që mund të ketë, mund ta harxhoj përsëri për kënaqësi të fëmijëve, jo, ai nuk do t'ia di. Është vetëm kënaqësia e tij në plan të parë. Në drejt. Dhe presin nga jeta që jeta tjetë emocionuese në fakt, dhe kërkojnë shumë argëtim, por mërziten shpesh. Pra kjo është ajo fatkeqësia emocionale që këta fëmijë ndjejnë, ashtu siç tham, mund të jenë të palumtur, mund të jenë pra shumicën e kohës nuk janë shumë të lumtur dhe mërziten shpesh. I shikon të mërzitur dhe habitemi neve duke i parë nga një kënd tjetër vështrimi, habitemi i themi nuk i mungon kjo, nuk i mungon ajo, nuk i mungon absolutisht asgjë. Çfarë ka? Pikrisht kjo është ajo që duke pasur gjithçka është i ngopur dhe tashmë ai nuk di më se ç'është lumturia e vërtet. Dhe janë të paduruar dhe kërkojnë vëmendjen me një hershme të tjerëve. Përsëri një karakteristik pra kjo e pamaturisë. Duan me padurim t'i plotësohet në sekond ajo që ata duan. Dhe janë të vetkënaqur kur u mungon pra kjo pjesë e mençurisë, kur u mungon përgjegjshmëria. Ata kënaqen kur nuk e bëjnë një detyrë, ikin, largohen dhe e quajnë këtë pra si diçka primare për veten e tyre. Çfarë u ndodh? Ata nuk mësojnë nga gabimet e tyre. Nuk mësojnë, janë fëmijë që vështirë të mësojnë nga gabimet e tyre dhe kur u jepet një punë, ata jo vetëm që nuk e mbarojnë një punë që u jepet një detyrë, por janë të lirë të largohen, pra ata mendojnë se mund të ikin të largohen kur
të duan ata, në fillim të punës, në mes të punës, apo edhe në fund të punës. Ose nëse ndodh që e mbarojnë punën e dhënë, për shumë arsye, nëse janë pra tashmë njerëz të rritur dhe janë të punësuar me një farë rroge, nuk pyesin më a ka ndonjë gjë tjetër për të bërë, siç mund pyesin shumë persona që e duan punën, e kanë edukatën e punës, këta persona që nuk e kanë arritur maturinë, për arsye se në fëmijëri kanë pasur gjithë këto problematika që ne i cekëm më lart, ata nuk pyesin nëse duhet të bëj diçka ekstra për hir të punës, për hir të asaj që ai është angazhuar apo ajo është angazhuar tashmë në punë, por mjaftohet me aq. Pra nuk janë të përgjeshëm dhe nuk e tregojnë mençurinë në këto gjëra. Çfarë ndodh me fëmijët e vegjël kur ata tashmë janë në këtë pjesën ku janë të përfshirë në përcimin e në përcimin e kësaj vetkënaqësie apo kur janë në qendër të vëmendjes, ndodh që kur ngacmohen nga vëllezërit më të vegjël, ata hakmerren sikur këta vetë janë të vegjël. Pra çfarë ndodh, nuk lërojnë, ne themi shpesh ti je më i madhi, duhet i lërosh rrugë, kupton më të voglin. Këta fëmijë që shfaqin pra shenja të pamaturisë reagojnë dhe hakmerren sikur ata vetë janë më të vegjël. Pra kjo është tipike për këta fëmijë. Dhe kur konfrontohen me probleme, ata veprojnë siç vepron struci, sikur e fut kokën në rrë dhe pretendojnë që unë e fsheha kokën dhe tashmë nuk duke më. Ndërkohë është vetëm është e kundërta, ka fshirë vetëm kokën dhe komplet trupi ka mbetur jashtë. Edhe këta persona kur ballafaqohen në një pjesë kur janë tashmë adult dhe janë të rritur, ballafaqohen me probleme, pretendojnë që problemi do iki vet, unë nuk kam asnjë lloj problemi, pra bëjnë këtë lloj jete, ndërkohë që problemet qëndrojnë aty. Dhe jo më kot pastaj shikojmë problematika të abuzimit me alkoolin, abuzimin me droga të ndryshme. Pse? Sepse i fshihen problemeve dhe pretendojnë që unë duke bërë këto gjëra, problemi do miki. Problemet qëndrojnë po aty. Një pikë tjetër pra është nëse ata janë pjesë pra kjo e pamaturisë, nëse ata janë të kënaqur me diçka, por nuk tregojnë përgjegjësi. Për sa i përket pra kësaj, nuk janë të përgjegjshëm për atë që bëjnë, pavarësisht se mund të jenë të kënaqur me atë që bëjnë. Pra kur bëjnë gabime, ata vazhdimisht i mohojnë gabimet e tyre dhe gjithmonë bëjnë rolin e viktimës. Pra fajtor për gabimet e tyre është një person tjetër i cili është i paaft për ta menaxhuar situatën dhe gabimi im ishte për arsye të këtij personi. Pra unë nuk kam pse ta marr përsipër fajin. Pra kjo është mungesa e përgjegjësisë dhe është mungesa e mençurisë apo e maturisë. Dhe asnjëherë pra tham nuk është faji i tyre dhe ata janë gjithmonë viktima të dështimit të dikujt tjetër. Madje shpeshherë dhe inati që këta njerëz ndjejnë i jepet dikujt tjetër. Pra unë u tregova inatosur për shkak të këtij tjetrit. Pa. Pra gjithmonë i atribohet pra inati i tyre dikujt tjetër. I hidhet faji çdo gjë. Për çdo gjë pra i hidhet faji dikujt tjetër. Gjithashtu ata janë dembel dhe luajnë kur duhet të bëjnë detyrat, pra janë fëmijë dembel dhe kur duhet bëjnë detyrat, luajnë dhe gjejnë gjithmonë pretekse për t'u larguar pra nga ajo që janë duke bërë. Kur jepet mundësia për të shërbyer të tjerëve, po i cekim këto, sepse është një listë e madhe gjëra që tregon pamaturinë e fëmijëve tan dhe më tepër që do të reflektojmë më tepër në një të ardhme kur ata të bëhen adult, të jenë të rritur në një moshë madhore. Kur i jepet mundësia këtyre fëmijëve për të shërbyer pra të tjerëve, veçanërisht vëllezërve, ata e përçmojnë, nuk duan të shërbejnë vëllezërve. Dhe ne si prindër habitemi dhe themi po është vëllai jo, si nuk e ndihmon, ata e përçmojnë këtë mundësi që është dhënë. Nuk duan. Kur tham që janë vetë në qendër të vëmendjes, janë vetë të vetë kënaqur, atëherë është detyrimisht për ta, është normale dhe logjike që unë mos i shërbej të tjerëve, përkundrazi, ata duhet më shërbejnë dhe unë as falënderit nuk duhet të them se e kam për detyrë. Drejt. Mendimi për të ndihmuar të tjerët rrallëherë u qarkullon në mendje, pra nuk u vjen, nuk janë altruist, nuk janë pjesë e asaj që të bëhen vullnetar diku apo të ndihmojnë dikë tjetër në hall apo në nevojë, pra nuk i gjejmë këta fëmijë për të bërë pjesë e këtyre nismave. Po ashtu kur i jepen detyra apo përgjegjësi, ata rrullojnë syt dhe ankohen, zhduken para pas apo siç e thamë edhe më përpara, dhe bëjnë sa më pak tjetë mundur. Të mos lodhen, të mos mundohen, të mos sakrifikojnë, pra të gjejnë më të lehtën e mundshme. Dhe nëse kanë mbaruar punën e dhëm, ata nuk pyesin a ka diçka tjetër prapë për t'u bërë. Pra, është shumë tashmë me sa neve të sekëm, ka plot për t'u thënë për sa i përket pjesës ku fëmijët duhet të vështrohen, të vëzhgohen, a janë apo i themelojnë, po themi në karakterin e tyre, cilësitë e mençurisë, ka shumë gjëra për t'u thënë.
Por prindrit duhet ta vënë si qëllim në vetvete. Duhet ta vënë si qëllim në vetvete që përderisa unë duhet ta arris këtë fëmijë, që në momentet e para të jetës që më zhdon ky fëmijë, më zhbërë dhurat, unë duhet ta arris atë në mënyrën më të mirë të mundshme. Por mënyra më e mirë të mundshme nuk është plotësimi apo dhënia e dashurisë, po kapricët nga një anë dhe dhënia e dashurisë pa kufi, sepse çdo gjë e tepërt është e dëmshme dhe këtë ne e kemi provuar. Të mbahet një e mesme ku të përfitojnë të gjithë. Dhe jo pa qëllim u listuan pra këto pjesë të mungesës së maturisë për të kuptuar më mirë pra se çfarë prindrish duhet të jemi për të pasur sa më shumë efekt pozitiv në edukimin e fëmijëve tan. Dhe nëse prindrit nuk e kuptojnë qëllimet e prindrimit, ata nuk mund të marrin vendimet e duhura. Pra nëse nuk e kuptoj se për çfarë më zhdon ky fëmijë, unë nuk mund të marr vendimin e duhur. Pra nuk është fëmia thjesht një aksesor në jetën time ku unë mund thjesht ta vesh, ta ushqej, ta laj dhe të krenohem me të se sa i bukur, sa i pastër, sa i mirë veshur është apo të mburrem, se sa vjersha ka mësuar fëmia im, po unë do ta edukoj që në karakter të tij të forcohen idetë, cilësitë, parametrat e një fëmie të mençur, një fëmie me karakter të fortë apo edhe me këtë maturinë që neve po flasim sot. Dhe për të vlerësuar vendimet tona, ne duhet të përcaktojmë çfarë do ta nxisit tek fëmia im maturinë. Pra, aktiviteti që un po bëj, kursi që un e kam çuar, çdo gjë që un bëj për fëmijën tim, çfarë është duke i dhënë atij? A është duke e maturuar apo thjesht është duke argëtuar pa mas? Është duke i ofruar atij plotësimin e qefeve të veta edhe duke qenë në qendër të vëmendjes? Thjesht un kënaqem sepse fëmia kënaqet. Pra kemi shumë prindër që mendojnë në këtë mënyrë, un kënaqem sa herë që shohim fëmijën tim të kënaqet, apo thjesht edhe ato thënien e famshme që thon mua më ka munguar fëmijës tim, s'do të mungoj asgjë. Asgjë. Dhe prandaj problemi me prindit modern pra është se ata besojnë që fëmijët do të arrijnë të maturojnë vetvetiu dhe kjo nuk është e vërtetë. Fëmijët maturojnë duke i ofruar cilësitë e maturisë, duke i bërë ata pra më të vetkontrolluar, më të mençur me eksperiencat që ata përjetojnë dhe duke i bërë të përgjegjshëm duke filluar që nga punët e vogla që ata marrin përsipër. Lodrat në ambientin e shtëpisë, rrobat e tyre. Dhe kjo pra është një gabim që ata bëjnë në vend që ta bëjnë pra mençurinë primare e zëvendësojnë atë me qëllimin e për të plotësuar dhe për ta bërë fëmijën më të lumtur pa limite. Pra që nga momenti që fëmijët janë lindur, nuk duhet të ushqejm dëshirat e tyre për t'u vetë kënaqur, duke bërë kështu pra që aksidentalisht ne të mbajmë larg maturimin e tyre. Dhe kjo mund tjetë arsyeja që gjithë një e më shumë ne përshohim adoleshent pra që nuk mund të shohin dot për te i vetës e tyre. Pra ata vetëm mendojnë për vetë kënaqësin e tyre. Mm-hmm. Dhe fëmijët me të vërtet e humbin, për pak e humbin maturin, pa. Dhe shkak për të fatkesisht mund t'jen vetë prindrit. Edhe pse duhet i duam fëmijët, nuk po themi absolutisht që nuk duhet i duam ata. T'japim dashuri, pa fund. T'japim dashuri, ne duhet i duam, por dashuria nuk duhet të influencojë. Jo atëre kur ai bën gabim ne ta përqafojmë atë keqë mami, s'ka gjë. S'ka gjë. S'ka gjë herën e parë, psikologët thonë, nëse fëmia të godet herën e parë, është gabimi fëmijës, sepse nuk e dinte që goditja e prindit është të godet herën e dytë është e prindër. Është, po, nëse fëmia të godet herën e dytë është gabimi prindërve. Pra ne nuk duhet të lejojmë pra këto gjëra që të ndodhin, pra fëmijët duhet të mësojnë se duket si qef kur dëgjuan me dorën e vogël, por absolutisht në fakt bëhet ndodh shpesh. Do të kuptoj që ne jemi prindër të çerdhes, ndodh faktikisht. E kemi vënë, është fenomen goxha i përhapur, fëmijët e vegjël janë shumë të ëmbël. Janë të brisht, janë, domethënë janë krijesa edhe të pafajshme dhe na vjen ti ham. Dhe pa dashur i kafshojmë në sensin e mirë të fjalës, i kafshojmë sikur i duam për të përkëdhelur. Për të përkëdhelur. Pa i lënduar normalisht, nuk i kafshojmë duke i lënduar, po gjesti i kafshimit mbetet tek fëmia dhe fëmia nuk di masën. Aq i vogël, një vjeç apo edhe pak më i rritur nuk e di masën. Pa. Dhe ndodh që në çerdhe të kafshojnë fëmijët e tjerë, jo me të keq, opse ky fëmijë që kafshoi është. Doshta edhe nga dashuria që ka për fëmijën tjetër. Sepse këtë ka marrë nga prindi, pra prindi e ka kafshuar në shenjë dashurie te krahu, te kofsha dhe ky fëmijë kafshon fëmijët e tjerë. Dhe tashmë bëhet si rutinë, bëhet diçka normale që ky të kafshojë nga dashuria, po themi se e bëri, nga loja u kënaq duke luajtur me fëmijët e tjerë. Mirë po,
do që le dhe shënja, pra kafshimi i tyre nuk, nga që nuk din dhe mas, mund të kafshojnë shumë ashpër. Shumë ashpër. Shumë se duhet, pa. Pra duhet të kemi parasysh, pra të mendojmë, si mund ta përkthejmë, si mund t'ja ofrojmë dashurinë time fëmijës tim, duke menduar gjithmonë se si do reagoj fëmija im me të tjerët. Pra duhet ta kemi këtë në mendje. Ose në momentin që e pam që fëmija nuk e ka kuptuar gestin tim, mund t'ja shpjegoj. T'ja shpjegojmë dhe fëmijët janë, besoj që janë në atë moshë, i kuptojnë gjërat të shpjeguara mirë dhe thjesht, vetëm e vetëm që fëmija të marrë më të mirën nga ne dhe jo pra të tejkaloj atë pjesën që ne nuk duam, pra që ne tham, pa dyshim. Mirë, Birkena, besoj ky ishte kapitulli për sa i përket maturisë, apo jo, ja? Nuk është se ne do të vazhdojmë me pika të tjera të cilat kanë të bëjnë maturia. Ju e keni shpjeguar edhe si koncept, por edhe çfarë problematika është ka një fëmijë që nuk është i maturuar, pra dhe nuk ka vetë kontroll apo jo. Po. Faleminderit Birkena. Faleminderit ju miq që u bët pjesë e këtij programi. Me Birkenën dëgjohemi të hënën, ndërkohë të mërkurë dhe të premte. Keni emisionin Shoqëria në Fokus në valët e Radio 1 me të tjera tematika. Deri atëherë kalofshi një javë të mbar dhe uroj dhe shpresoj mos ndryshoni frekuenca 93.2 MHz janë valët e Radio 1.